Zonja Spahiu, mirëmbrëma. Mirëmbrëma dhe faleminderit për ftesën. Sistemi shëndetësor është në qendër të vëmendjes sot, jo vetëm për shkak të pandemisë, por edhe ndaj akuzave për fenomenin e rrëshfetit që ka kulmuar deri tani me arrestimin e shefit të kardiokirurgjisë. A është veprimi i drejtësisë mënyra e vetme për të zgjidhur këtë problem, zonja Spahiu? Në fakt, sot sistemi shëndetësor po përballet me një ngarkesë shumë të madhe dhe siç e dimë në këtë situatë pandemie, është pikërisht ky sistem që ka afërsisht një vit që të gjithë personeli shëndetësor po përballet me një ngarkesë të egzageruar, të cilën ne nuk e kishim provuar kurrë më parë. Dhe do të thoja që ky fenomeni i mitmarrjes ose i korrupsionit në shëndetësi nuk është një fenomen fakt që ne e hasim për herë të parë. Por ajo që unë do të thoja është që një reformë e rëndësishme në të gjithë sistemin spitalor do ta kufizonte, do ta minimizonte si fenomen. Nuk do të thoja që, pra, duke që një fenomen i njohur, edhe rasti konkret, pa dyshim që është një rast i rëndë, por unë do doja të ndanim dy aspekte. Do doja të ndanim aspektin profesional me fenomenin e mitmarjes. Nga ana profesionale, mjeku në fjalë është nga mjekët më të mirë në profesionin e tij. Dhe përderisa në këtë moment është drejtësia që do të marrë vendimet e veta, unë shpresoj dhe uroj që tjetë vendimi më i drejtë i mundshëm, por besoj që zgjidhja përfundimtare e një fenomeni të tillë do tjetë një reformë e rëndësishme në autonomin spitalore. Pra, nëse ne do të insistojmë në mënyrë të vazhdueshme që pasi kemi punuar për vite të tëra për forcimin e spitaleve rajonale, për të pasuruar ato jo vetëm nga ana infrastrukturore, por edhe nga ana e burimeve njerëzore, ne jemi të vendosur për ta çuar më tej reformën spitalore drejt një autonomie, pra drejt një vetë eficiencë spitalore. Ne e dim shumë mirë që deri më tash buxhetet në shëndetësi. Zonja Spahiu, do të flasim edhe për autonominë e spitaleve, por kam një pyetje. Në fakt, në spitale ka një strukturë që duhet pres ankesat e qytetarve dhe të zhvillojë dhe hetime administrative. Në djenin tuaj, funksionon ky mekanizëm? Në djenin time dhe në bisedën që kam patur me drejtuesit e spitalit, pasi u bë evident ky fenomen, pa dyshim që ekziston, dhe prejt ankesat e qytetarve dhe ankesat e familjarve apo të pacientve. Por këtu ka një fenomen tjetër, të cilin unë dua të analizoj dhe të saktësojmë të gjithë bashkë, që ka raste që familjarët apo pacientët e bëjnë denoncimin dhe tërhiqen nga denoncimi. Dhe ky është një fenomen që ka frikë se nuk do marrin shërbimin? Është shumë komplekse. Është shumë komplekse kjo gjë, unë nuk mund të analizoj do tani, sepse ndodhë. Por rëndësi ka që ekziston, bëhen ankesat, dhe ajo që është më rëndësishme është që në rastet që janë shqyrtuar dhe që kanë dashur të vazhdohen si shqyrtime, në atë raste tërhiqen familjarët ose pacientët. Megjithatë, po mirë, a ka dhe raste që nuk tërhiqen dhe a merren në konsiderat ato? Shiko, unë nuk flas dot me saktësi se sa raste nuk janë tërhequr. Në informacionin që kam, kanë ekzistuar ankesa të tilla, por që nuk janë finalizuar. Dhe unë shpresoj që fenomeni të jetë një fenomen i veçantë, i shkëputur dhe të vi drejt shuarjes, por besoj që kjo nuk mund të ndodhi vetë pa një ndryshim rrënjësor në atë që unë ju përmenda. Pra, dhe ndryshimi rrënjësor ky është kur mjeku të ketë të gjithë infrastrukturën e nevojshme dhe pajisjet dhe mjetet për të punuar ashtu siç i takon në spital dhe të vlerësohet në bazë të eficiencës. Pra, nëse vlerësohet në bazë të punës që ai bën dhe padyshim që këtu do diferencohet dhe ai që bën punë më të mirë dhe ai që vlerësohet më shumë nga pacientët dhe ai që ka rezultate më të larta. Pra, ne sot kemi miratuar në Komisionin e Shëndetësisë marrëveshjen me qeverinë turke për ndërtimin e spitalit të Fierit, i cili besoj do të shërbejë si një spital rajonal modern,
model pilot për ta shërbyer si shembull në të gjithë spitalet e tjera rajonale. Pra, ne me të vërtet kemi një donacion nga qeveria mike për të ndërtuar spitalin, por përveç kësaj, përveç ndërtimit dhe pajisjes, do të kërkojmë nevojën dhe mbështetjen e tyre edhe për menaxhimin. Menaxhimin në veçanti të burimeve njerëzore dhe vet administrimin. Pra janë dy gjëra të ndara dhe padyshim që kjo është një sfidë shumë e vështirë, sepse kur e lexon dhe e thua është e bukur, por për ta bërë realitet besoj do duhet shumë vullnet. Pra do jenë ekipet tona mjekësore, do të jenë mjekët, infermierët dhe gjithë personeli ynë, të cilët do të drejtohen ndoshta nga shefa shërbimesh që mund të vinë edhe nga jashtë dhe do të paraqesin tek ne modelin e tyre të vetë financimi. Po, zonja Nisaju, pra, ju përmendët disa elementa ati që quhet vetë administrimi i spitaleve, apo autonomia e spitaleve. Në fakt, folët edhe për se si duhet funksionoj dhe se si duhet jetë puna e mjekve, po përsa i përket pacientëve, qëfar, ose si do të ndryshoj, qëfar mund të ndryshoj nga ky sistem i ri? Ky spital do të jetë si gjithë spitalet e tjera rajonale. Pra, nuk po flasim vetëm për spitalin e Fierit, por në tërësi përsa i përket procesit të vetë administrimit të spitaleve. Këti reformim të sistemi shëndetësor për të cilën po flet edhe kryeministri. Po pikërisht ne po flasim për reformimin spitalor, sepse jemi të fokusuar në këtë mandat, jemi të fokusuar për të përmirësuar pikërisht këtë gjë. Sepse gjatë mandatit të ka, do me dhe në dy mandatit e kaluara, është bërë një investim në parsor, në 300 qendrat shëndetësore, është bërë një investim infrastrukturor për të përmirësuar infrastrukturën e spitaleve, është bërë përmirësim për furnizimin me aparatura, dhe pak të mjedis besoj që nuk mund të realizohi hapi i duhur që ishte vetë financimi, se me të vërtet ti mund të duash të vetë financosh, po çfarë do të financosh, pra mund të duash që të menaxhosh një situatë më të mirë dhe ta paguash mjeku në bazë të kartës së performancës së tij, por duhet të krijosh kushtet personelit shëndetësor për të bërë një punë me kualitetin e duhur. Pra, ky spital, ju anëndizoj, do të shërbej si pilot për të marrë ne shëmbullin, dhe nëse ne do të jemi në gjendje që të arrim në këtë spital shëmbullin e duhur, besoj që do të përhapim në të gjithë spitalet tona rajonale. Po, kam, jo, mbetemi te kjo, por sepse duhet a lidh sërish me fenomenin e rrëshfetit, mund të jetë kjo reforma që do të siguroj një mekanizm frenimi për këtë fenomen, ku të përfshien rritja e pagave si pas hierarkiz dhe aftësis profesionale, të cilët ju e cekët pak më herët, dhe denoncimi mjekve që marrin para dhe veprimi drejtësis. Unë besoj, jam e bindur që pa tjetër një reforme tjilë do të minimizoj fenomenin. Sepse ne sot që flasim, janë qindra mira mjek që punojnë dhe janë të përkushtuar në punën e tyre. Pra, nuk do ta përgjësoja si fenomen dhe nuk do doja kur që ne të përhapnim këtë frymën e përgjësimit të fenomenit. Pa dyshim që një sistemi tjilë ka qënë eficient në vëndet të tjera. Pra, nëse mjeku është në gjëndje që të performoj shumë mirë, dhe të paguhet në bazë të performancës, atëherë vendos mjeku nëse është i kënaqur me pagën që ofron ai spital që vetë financohet. Pra, do të ketë një mënyrë stimulimi për gjithë personelin shëndetësor për të qenë i kënaqur. Dhe kjo është një mënyrë për të frenuar fenomenin e mikmarjes. E qartë. Po, zonja Spahiu, ju falenderoj shumë, po, për ta përfunduar, ju lutem. Po, faleminderit. Faleminderit dhe unë ju falenderoj për intervistën në Euronews Albania.